Pes Bizelet. Na ishin njëherë 5 bizele të vogla brënda një bishtaje. Të gjithë ishin të ndryshëm, por të gjithë jetonin së bashku në bishtajen e mbyllur. Ato ishin shumë të vegjel dhe nuk e duronin dot diellin, kështu flinin gjithë ditën, por rinin zgjuar natën dhe bisedonin së bashku në tingujt e muzikës, veçanarisht muzikën e hënës. Hëna e përgjysmuar liste disa fije të argjenta. Ajo luante me harp, duke krijuar melodi shumë të bukura për bizelet, në kohën kur ëna ishte e plot i binte dhe daulles. Bizelet zgjoheshin nga goditjet e forta të daulles, të luajtura nga hëna. Por çdo bizele ka një reagim ndryshe ndaj muzikës së hënës. Më pëlqen tingulli i daulles. Bum bum bum. E dashuroj këtë muzikë. Mua më pëlqejnë kastanjetat, më qetësojnë. Mua më pëlqen se si luan me harp, është shumë e bukur, kaq melodike. O, pse s'mund të kemi pak qetësi? Harrojeni muzikën, mua më pëlqen të flej sa më shumë të jetë mundur, si është ndjek ritmin e jetës. Bizelja e katërt ishte shumë dembel, i pëlqente vetëm të flinte. Bizelja e pestë, më e vogla, ishte shumë ndryshe nga të tjerat. Më pëlqejnë të gjitha llojet e muzikës, kastanjetat, daullet edhe harpat. Të gjitha janë të veçanta dhe mua më lumturojnë. Bizelet po riteshin dita ditës. Vetëm kur u rritën plotësisht e kuptuan se sa të mëdha ishin. Tani ju dukej se bishtaja e tyre ishte shumë e vogël. Të lutem shtyhu pak, se nuk lëviz dot. Edhe unë nuk kam fare vend, është shumë ngusht. Bishtaja shumë e vogël, nuk rrit dot këtu. Po, unë nuk vë dot më gjumë në sy. Ju lutem më bëni vend të fle. Edhe pse jam i vogli, për sëri vlesër nuk lëviz dot. Të gjithë po ankoheshin dhe i kërkonin njëri tjetrit të shtyeshin. Pa pritur, mbulesa u qa dhe një rreze dritë hyri brënda. O, mos, kush e hapi bishtajen? Jo është e pa mundur, se nuk më lini të vlë një heri qetë. Ju lutem, mbylleni bishtajen. Ju lutem, nuk hap dot sytë e mi. Tani është e pa mundur, sepse e ka hapur nënë natyrë. Wow, bulesa e unë që ka qarë, po, jem ka qi lumtur. Pas disa minutash, kur të gjithu mësuan me dritën e dilit, filluan një diskutim. Unë mendoj se tani e kemi një mundësi. Çfarë lloj mundësie? Një mundësi që të dalim dhe të shikojmë botën. Mendoni se është ide e mirë? Bota jashtë është e rrezikshme për ne. Se po mbasim kohën duke diskutuar mbi mundësitë. Unë dua të dal edhe të shikoj botën plot me ngjyra. Dua të shikoj jetën jashtë mbulesës. Ju bëni si të keni dëshirë, por unë do të flëj edhe pak. Le ta provojmë një herë. Pra të largohemi është ide e mirë? Ne kemi shumë kohë që jetojmë këtu. Nuk e njohim fare botën jashtë. Ikim të shijojmë jetën. Më në fund ne të gjithë mund të jetojmë të lirë. Ato biseduan një copë herë dhe vendosën të largoheshin nga bishtaja. E menduan si një aventurë dhe vendosën të pranojnë. Një nga një dolën nga mbulesa e tyre. Mbaje degën fort. Nuk e di ku po zbresim. Kemi kujdes. Më ka po munde. Të paktën shpresoj që të gjej një vend të mirë për të fjetur atje. U shkuat kështu? Mos më lini vetëm. Unë po rëshkas. Kur zbritën, ranë në një copë toke të lagur. Ishin shumë të lumtur, sepse po shikonin botën për herë të parë. Wow, sa bukur që është këtu. Po, jam shumë e lumtur që jam këtu.
Ishte ide e mirë largimi nga mbulesa. Dua të fle. A mund të më gjeni një vend të butë? Ej, shiko, ne jetonin me një degë shumë lart nga toka. Ndërkohë që po diskutonin për botën e re rreth tyre, një djalë kalimtar i shikoi. Aha, këto bizele që nga shumë të mira për llastiqet e mia, do t'i marr të gjitha që tani. Djali i mblodhi të tëra një e nga një. Bizelja e parë fluturoi në qiell aq sa të tjerët nuk e shikuan më. Oh, mos, un kam frikë se do vdes. Pastaj, djali gjuajti të dytën, të tretën dhe të katërtën me llastiqet e tij. Më ndihmoni, ju lutem, nuk e di se ku po bie. Ky djalë po na vret ne që të kënaqet vet. Dua të pije diku ku të mund të flë pa më shqetësuar askush. Pastaj, fluturoi bizelja më e vogël. Wow, jam duke fluturuar në qiell si një flutur. Oh, fatim, më dërko diku ku të jetoj një jetë mrekullueshme. Bizelja e vogël zbriti në një parvaz dritareje. Oh, sa mirë, zbrita shëndosh. Kur pa brënda dritares, shikoj një vajzë të vogël të shtrirë në krevat. Ajo ishte e sëmur dhe kollite i pa pushim. Mamaja i lutej që të hante. Të lutem, hapak supe dashur. Do t'ja forcën të luftosh sëmundjen. Më fal, mami, por unë nuk ha dot më shumë se kaq. Nëse nuk ha, si do bësh ti e fort dhe e shëndetshme? Bizelja e pa që mamaja po mundohej të ushqente vajzën e vogël, por vajza ishte shumë e sëmur dhe nuk hante dot. Mamaja dukej shumë e shqetësuar. Natën, kur vajzën e zuri gjumi, mamaja tha një lutje për të. Të lutem, ndihmoje vajzën time të shërohet nga kjo sëmundje. Nuk e shikoj dot duke vuajtur. Bekoje me shëndet të fortë, të lutem, ndihmoje. Të lutem për jetën e vajzës time. Bizele si erdhi keq për maman dhe vajzën e saj. Natën vonë, Bizelja hyri nga dritarja drejtë në dhomë. Me hënën e plot në qiell, Bizelja këndoi një këngë nën goditjen e daulles. Bum, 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 shika si këndaj. Bum, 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 shika si këndaj. Kush është? Dëgjova disa tinguj. Kush është? Jam unë, jam këtu, te dritarja. Ti po flet? Nuk kam parë kur një bizele që flet. Unë edhe këndoj, po këndoja një këngë për ty, me daullën e hënës. Daullën e hënës? Po, hëna i bie daullës kur është e plot. Por, nuk e dëgjoj dot. Ti duhet t'je shumë i veçantë. Të gjithë në botë janë të veçantë, dhe çdo gjë ka muzikë brenda. Ne vetëm duhet të mësojmë se si ta dëgjojmë. Do të thuash që edhe unë mund ta dëgjoj daullën e hënës? A është e mundur? Çdo gjë është e mundur në këtë botë. Ah, po, edhe unë e dëgjoj daullën. A nuk të thash që çdo gjë është e mundur? Jo, ka diçka që është e pa mundur për mua. Çfarë është? Të shërohem nga kjo sëmundje. Oh, mos e thuaj këtë. Nëse unë arrit të shëndrohem në diçka tjetër, edhe ti do arrish të shërohesh përsëri, vogluse. Por ti e thjesht bizele. Si mund të shëndrohesh? Sigurisht që mundem. Ki besim tek vetja dhe do të arrish çdo gjë që dëshiron. Po të bëhe mund diçka tjetër, a do ta besosh ti që do të shërohesh? Po, do ta besoj. Të nesërmen kur vajza u zgjua, u kujtua për bisedën me bizelen. Shikoi për bizelen në dritare, por ai nuk ishte aty. Oh, ndoshta ishte një ëndër. E ku flasin bizelet? Shkoj në dritare dhe pa mëngjezin e freskët plot me diell që shkëlqente. Sa bukur që nga jashtë! Si që tha dhe bizelja,
pse të mos e besoj se do shërohem? Besoj se do të bëhem mirë. Bizelia e vogël po përpiqej të mbante fjalën e dhënë. Ai qëndroi jashtë dritares dhe u mbështol me pluhur për disa ditë. Më vonë, kur erdhi dimri, pluhuri e ndihmoi që të mbijetonte dëborës. Çdo ditë po e shtynte veten të arrinte qëllimin. Nëse do të duroj edhe pak në këto rrethana të vështira, mendoj se do të arrij qëllimin tim. Do të përpiqem shumë që ta mbaj premtimin. Me vullnetin e tij të patundur, Bizelia e vogël i mbijetoi dimrit. Tina ndryshoi dhe Bizelia e vogël çeli. Ai u shëndrua në një bimë me degë të gjata dhe lule shumë të bukura. Një ditë, mamaja vuri re Bizelin e çelur jashtë dritare së vajzës. Shiko e dashur, një Bizele ka çelur në parvaz. Oh, ua! Po si u rrit aty? Ai e mbajti premtimin, mami. Ai e mbajti premtimin. Çfar? Kush e mbajti premtimin? Bizelia, ai u kthye në një filiz. Tani e besoj se dhe unë do të shërohem. Nëse ai e ndryshoi jetën e tij, pse të mos e bëj dhe unë? Po e dashura ime, e di, ti do të shërohesh shumë shpejt. Vajza i busqeshi filizit të Bizeles, ndërsa mamaja e falenderoi filizin duke u kujdesur për të.